Fansat kryqëzojnë Arbana Osmanin, ku e le Donaldin dhe Beatrixën. Ditën e djeshme, me njërë pas lajmi të Angel dhe Dax që do të bëhen prinder, ka reaguar dhe moderatoria e Big Brother VIP Albania Arbana Osmani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shumë e lumtur për ju ka shkruar Arbana krahas videos të postuar nga Angel. Por nuk ishte ky urimi ai që ngjalli polemika të shumta, por postimi i Arbanës pas lajmit të shtatzënis. Ajo ka kujtuar disa nga momentet më emocionuese të Big Brother VIP. Lajmi i Angel dhe Dax më rikujtoi sot çfarë emocionesh të mëdha të vërteta e ka sjell ky Big Brother për të gjithë ne. Dhe pse ka kaluar 6 muaj nga përfundimi, me historit më të bukura vazhdojnë të emocionojnë edhe sot e kësaj dite, ka thënë moderatoria. Ndërkohë fansat kanë vërshuar për historinë e Beatrixës, Donaldit dhe Borës, e cila që e epicentra e këtij Big Brother.